Opozita në kuvendin e Kosovës nuk do të votoj asnjë ligj derisa nuk themelohet komisioni hetimor për çështjen e energjisë që është iniciuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Mos përfshirja e kësaj nisme në rend ditës të seancës së sotme u bë shkas që opozita të lëshoj seancën. Kryetari këtij grupi Armen Gashi e ka fjalën. Edhe pse kishte pika të tjera të rendit të ditës në seancë të kuvendit, PDK-ja kërkoi që me mocion procedural të përfshihet në rend të ditës formimi i komisionit hetimor parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka propozu formimin një komisioni hetimor, i cili është përkrahur tashmë nga 40 deputet. Kjo është një kategori kushtetuese që përcakton në 77 i kushtetutës. Ne kërkojmë që grupet parlamentare, gjitha grupet parlamentare, ta përkrahin këtë mocion procedural, të jetë si pikë parë e rendit ditës, sepse nuk kërkon më shumë se 10 minuta që ky formalitet përfundoj, pastaj komisioni hetimor ta bëj punën e tij. Mimoza Kusari Lila nga vetëvendosje tha se rrethanat aktuale pamundsojnë funksionalizimin e komisionit hetimor. Ne na intereson se në çfarë përbërje mund të jetë ky komision, përderisa 40 deputetët nënshkrues janë të grupeve parlamentare PDK, LDK, AK. Do të thotë në rrethonat aktuale pamundsohet funksionalizimi i këtij komisioni hetimor, përderisa të gjitha partitë opozitare janë iniciuese të komisionit hetimor. Reagoi Abelard Tahiri nga PDK-ja. Përndryshe, atëherë do të him në një cikel jo të mirë të punës tonë si kuvend, mos votimit marrëveshjeve ndërkombëtare, mos votimit ligjeve nga ana opozitës, dhe nuk besoj që kjo i intereson dikujna. Armen Gashi nga LDK-ja tha se nuk kanë asnjë arsye të marrin pjesë në votimet të mëtejshme nëse cenohet mekanizmi vetëm i opozitës i garantuar me kushtetut hetimi parlamentar. Çfarë kuptimi ka që na me marr pjesë në votime, me votu marrëveshje ndërkombëtare, kur ju ja pomundsoni një mekanizm të vetëm të garantuar me kushtetut opozitës? Edhe Besnik Tahiri nga AAK-ja tha se nuk do të marrin pjesë në asnjë votim nëse nuk formohet komisioni hetimor parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike. Me mbo mu inicius, kur une nuk jam në inicius, une jam në nënshkrues, çka jem të dashme më shef, pse nuk po duhet me bo hetim parlamentar për çështje thelpsore që nisë. Reagoi Mimoza Kusari Lila nga vetëvendosje. Krejt grupet parlamentari i keni ezauru. Ne edhe ju votoj mocionin, po s'ka kush e udhëheq. Prap do të më kthy në vendimin e vitit 2018, si pas në shkrimit të kryetarit të atëhershëm Zotit Kadri Veseli, edhe thuhet se kjo kërkesë i kthehet propozusit, për arsye se s'ka mundësi ta udhëheq komisionin parlamentar asnjë deputet. Ndaj këtij diskutimi të deputetes Kusari Lila reaguan partitë opozitare. Leviza vetëvendosje dhe zonja Kusari në mbrojtje të gjithë çatyre parregullsive, të gjithë çatyre krimeve që ne po pretendojmë që kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe. Ne po kërkojmë hetimin e shpenzimit të 100 milion eurove të qeverisë së Republikës Kosovës në blerjen e energjisë elektrike. Në interpretimin që i ka dhënë ish kryetari i kuvendit Kadri Veseli, një kërkesë të përbashkët televizijës vetëvendosje dhe të LDK-s në vitin 2018 për themelimin e komisionit hetimor parlamentar. Kërkesë e përbashkët, sot nuk është kërkesë e përbashkët. Dhe shifni ku mbrim sot, nga një vetëvendosje që në këtë kuvend Kadri Veseli e quante kriminal, sot citohet në interpretimet e tij. Është e pakuptueshme me undal kjo. Pyetja fundamentale është çka po dani me mshef? Pse mos me bë këtë hetim? Por kryetari i kuvendit Glauko Njufca tha se jep të drejtë opozitës. Se do mi adhon vetë një interpretim kësaj punës se s'po funksionon ndryshe, po do mi adhon të drejtë opozitës sepse atëherë kom qenë kryetari i grupit parlamentar kur na është mohu kjo çështje dhe kom dalë e kom thonë që e është gabim. Kështu që për me qenë në konsistencë edhe me këtë interpretim që e kom pas atëherë, mendoj që do të ta hapim fazën e propozimit të emrave për këtë komision parlamentar. Mocioni për ta përfshirë në rend të ditës formimin e komisionit hetimor parlamentar për menaxhimin e krizës energjetike u vendos në votim, por nuk mori votat e mjaftueshme. Opozita paralajmëroi se nuk do të marrin pjesë në asnjë votim pa u formuar ky komision. Përderisa ju abuzoni me një drejtë tonë parlamentare,
Kjo nuk ka kur far kuptimi qëndrimi unë në këtë sonë. Me qenë se opozitës ju mohua një drejt kushtetuse, që është mbikëqyrja parlamentare e punës e institucioneve, grupi parlamentare LDK-s, deri në formimin e komisionit të timor parlamentar, nuk do të marë pjesë në asë një votim. Ne jem të detyrum me lëshu salën, jem të detyrum mos me marë pjesë në votim, jem të detyrum me bojkotu një proces i cili realisht nuk është asgjë tjetër, është një komision hetimor, një drejt legjitime, kushtetuese. Më pas të gjitha partitë opozitare e lëshuan salën. Kuvendi vazhdoi punimet, votimi marrëveshjeve ndërkombëtare dhe debati parlamentar për gjendjen e sigurisë në vend u shtyn për një seancë tjetër për shkak të mungesës së opozitës. Ndërsa u votuan disa projekte ligje, plotësim ndryshimi ligjit për sigurime shëndetësore, plotësim ndryshimi ligjit për shëndetësi, u votua projekt ligji për shërbimin korrektues, projekt ligji për ekzekutimin e sanksioneve penale të tjera. Opozita shprehu pak kënaqësi për mos formimin e komisionit hetimor parlamentar lidhur me menaxhimin e krizës energjetike, edhe pas seancës në konferenca për gazetarët PDK-s dhe AAK-s. Kritikave të opozitës ju përgjigj Lëvizja Vetëvendosje, po ashtu në konferencë për media, duke quajtur të kundërligjshme përpjekjen e tyre për formimin e komisionit hetimor parlamentar për energjinë. Partia Demokratike e Kosovës konsideron se bllokimi i formimit të Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me menaxhimin e krizës energjetike nga ana e shumicës parlamentare është shkelje brutale e ligjit dhe kushtetutës së Kosovës. Hetimi parlamentar është e drejtë ligjore dhe kushtetuese që ju takon deputetëve të Kosovës, të cilët i përfaqësojnë qytetarët e Kosovës. Pushteti i sotëm, Albin Kurti, këtë proces mund të avonoj, por ju siguroj se nuk do të mundet të ndalën. Sepse ju themi sot letjin të bindur të gjithë. Se kjo jetim do të ndodhë dhe veprat penale potenciale që kanë mundur të ndodhë e të kryen në lidhje me çështjet që janë subjekt i kërkesës për jetim parlamentar, jo vetëm që nuk do t'i heshti, por do të përdorim çdo mjet demokratik e ligjor për të nxjerrë të vërtetën në shesh dhe për t'i dërguar të gjithë përgjecit aty ku e kanë vend. Ne nuk do të votojmë për asnjë pikë të rendeditës, për asnjë ligj, për asnjë çështje që do të vijë në seanca plenare të kuvendit pa u themeluar kë komision. Kundërshtimin e Lëvizjes Vetëvendosje për formimin e Komisionit Hetimor Parlamentar për Energjinë e kritikoi edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. 10 me fillim se 10 milion janë pagu për rrymën e vjedhur në veri të vendit. Për këto arsye dhe shumë tjera, grupi parlamentar i Aleancës nuk do të marrë pjesë në asnjë votim për të bërë kuorumin shumicës deri në themelimin pra të këtij komisioni pra e që u refuzu sot. Ndërsa Lëvizja Vetëvendosje e quan të kundërligjshme përpjekjen e partive opozitare për formimin e Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me menaxhimin e krizës. Sot ishim dëshmitar të një përpjekje të kundërligjshme për të votuar formimin e një Komisioni Hetimor Parlamentar. Sot ishte përpjekja e dytë e opozitës në këtë rast Partisë Demokratike të Kosovës, Lidhjes Demokratike dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, të cilët në kundërshtim me rregullat për formimin e Komisionit Hetimor Parlamentar tentuan që të vendosin para oktit të kryer seancën plenare të kuvendit. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje refuzoi të bëhet pjesë e kësaj vendimarrje, e cila shkel mbi normat e ligjit për hetimin parlamentar. Shefja e grupit parlamentar të Vetëvendosjes, Kusari Lilla, komentoi edhe qëndrimin e krye parlamentarit Glaukon Jufca, i cili përkrahu opozitën për themelimin e komisionit hetimor dhe nuk ngurroi ta thotë këtë nga foltorja. Kryetari Kon Jufca vëdheq seancën, është përgjegjës për vëdheqjen e seancës dhe gjithmonë e bën këtë me një them ndoshta përkushtim
të paparë ma herët në Kuvendin Republikës së Kosovës për të funksionu demokracia dhe për të trajtu të gjithë të barabartë për kundrejt faktit që forca politike në nënkuptohet të opozitës është më e vogël se sa e opozitës. Dhe natyrisht që kjo çasje është për të përshëndetur dhe është tërsisht në kompetencë të tij të marrë qëndrimin ose të deklarojë atë siç e ka bërë sot në seancë. Lëvizja vetëvendosje po ashtu kritikoi opozitën për mosvotimin e katër marrëveshjeve ndërkombëtare si rrjedhoi e braktisjes së seancës së kuvendit. Raportimi i Ministres së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari në Komisionin Parlamentar për Ekonomi ngjalli debat të nxehtë rreth projektit të konkurrueshmërisë dhe gatishmërisë për eksport huamarrje nga Banka Botërore. Kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Ferhat Shala kritikoi Ministrën e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari se kanë shkelur të gjitha kriteret të kërkuara për projektin e konkurrueshmërisë dhe gatishmërisë për eksport huamarrje nga Banka Botërore. Janë shkel kriteret të cilat Ministria dhe rishiqimi i kontratës ose i marrëveshjes nuk i parashet. Por kanë shku në destinacion të kompani të cilat nuk kanë qenë pjesë e komponentës së marrëveshjes ndërkombëtare. Si ka mundësi që nga këto grande të huamarrje së Bankës Botërore të financohet sekretari i ministrisë me 12.000 euro për shkollim në një universitet privat? Ministri Hajdari, duke ju përgjigjur deputetit Shala, tha se marrëveshja ka bazë ligjore. Arsyetoi grantet për ndërtimtarët dhe për sekretarin e përhershëm të ministrisë. Nëse është shërbyes ndërmarrje me ndërtimtari, zotëriu ndoshta don me eksportu bloka, sepse ka një produkt. Përkundrazi se kemi asnjë eksport blokave, kemi vetëm importe, edhe importe të mëdha. Unë tash shoh projekt aplikacionin që po më qetë në detaje me shku në projekt aplikacion, por para fush ka qenë eksporti. Dhe ai projekt nëse ka aplikuar për një eksport, për një makineri të re, pse mos t'i aprovohet? Sekretari ka të drejtë për një trajnim. Pra, ai ka kërku një autorizim, do ana ime, për t'u trajnuar. Që i takon për ligjin për shërbysit civil. Pas diskutimit të deputetës së vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, e cila akuzoi ish qeverinë e Panit, nisi debati i ashpër ndërmjet antarëve të komisionit. Si pas vetë marveshjes, cenohet prap integriteti një personi tjetër që as nuk ka akt akuz, as nuk është në hetime, në të kundërten, është cenu personaliteti i Zotit Mezini nga njëse ish sekretar, në kohën e koalicionit juj, PDK, LDK, o kërkojndjes, PDK, o kënisma, kërkojndjes, e thasht, po, i cili, dy muj më parë është zonë me 50 kg drogë. Kjo më ledhje devjoj komplet. Kjo më ledhje nuk pat asë një raportim kvalitativ të ministrës, si rjedhoj e pyjtjeve që ju i botë. Gjithmonë me tendenca, me informacione, a ke shku, a u bo lista e gjatë, a e një shku në atë hotel, a në atë hotel. Normal që ministria si ka, mi akomodu 130 persona që vinë me në shkru. A ka thonë edhe herë me kalumbës që këmë bon 4.000 euro rezervimin e pianës për dulë publikisht që e thamë. Kryetar, a ta pysim që është në kohën e juj, kur keni qenë pani, me 500.000 euro jënë bo, marveshje prej fondit emergent, jënë vendos aty për aty në lejtje qeverisë. Mani, për gjona cja në këta. Jo, jo, u deviju kjo mledje. Val, u deviju kjo mledje. Vishtë dhe një fjallim, Mimoza. Kemi 4 ditë, kemi një javë që kemi të tu informacion zërtar. Mos mundohemi im shef këto që për mu asë një amater s'kish mujtë mi bo. Asë një amater. Dhe kur e thot ministria, dhe thot kjo marveshje, është një kontrat për të ndimuar sektorin privat për eksport, piano është eksport, 3.980 euro, alpinistja është eksporte, 1.413 euro, a jonë këto 115.903 euro jonë shpenzue në Dubai. Eksport qenka? Ndërsa Ministria Hajdari, e cila u pengua disa herë nga ndërhyrjet e deputetit Palekaj, sqaroi shpenzimet. Po më vjen keq për gjitha këto aludime, të cilat dalin të një eksport i pianos,
që nuk ka lidhje ky projekt i Bankës Botërore me pianën që ju aludoni. Por evidentohet që unë evidentohet që unë kam paguar pianën për koncertin e 17 shkurtit në Dubai me parat e huadhënjes së Bankës Botërore. Ministri vallai po më duket që praktikonte e keqe. Pas përplasjeve me kërkesë të deputetës së vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, u ndërprej mbledhja me arsyetimin se për pak minuta nis seanca plenare e Kuvendit të Kosovës. Ministrja e Tregtisë Rozeta Hajdari deklaroi se dogana e Kosovës ka gjetur të katër subjekte që merren me përpunimin e produkteve të naftës pa rregullsi që pengojnë mbikëqyrjen, rrezikojnë cilësinë e produkteve dhe mund të sjellin dëm buxhetit të shtetit. Hajdari në një konferencë për media bashkë me drejtorin e doganës Agron Lugaliu thanë se dogana nuk ua ka vazhduar autorizimet këtyre subjekteve. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari tha se të katër kompani që merren me përpunimin e produkteve të naftës, dogana e Kosovës ka gjetur parregullsi që pengojnë mbikëqyrjen, rrezikojnë cilësinë e produkteve dhe mund t'i sjellin dëm buxhetit të shtetit. Duke u mbështetur në faktet që ka konstatuar dogana, ne si Ministri e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë kemi revokuar dhe pezulluar katër subjekteve lejet për importin e lëndës së parë, deponimin e lëndës së parë dhe produktit final, si dhe shitjen më shumicë të produktit final që është vaj i rend ose mazut. Vlen përmendet se njërit subjekt ju kemi pezulluar edhe lejen për importin e vajrave të renda, ndaj po të njëjtit subjekt po zhvillojmë tani procedura për mashtrim me cilësinë e karburanteve që subjekti ua ka shitur institucioneve publike. Ndërsa drejtori i doganës së Kosovës, Agron Lugaliu, tha se këto kompani përveç prishjes së cilësisë kanë bërë edhe shmangje të hyrave. Për vetë këtë procesin e homogenizimit, këto kompani kanë përfituar nga lirimin në taks të akcizës, e që edhe ai normativ ka qenë jo i sakt edhe jo preciz për punë që është bërë, rrjedhimisht ka mundësuar që të ketë shmangje të pakontrollueshme të hyrave. Si rezultat i fillimit të këtyre kontrollave, ne kemi parë më njëherë ulje drastike të sasisë që është prodhuar në këto katër kompani përpunuese. Ministria Hajdari bëri të ditur se kanë testuar edhe disa mostra të naftës në kazermat e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Gjatë javëve të fundit, kemi marrë dhe testuar disa mostra të dizelit në kazermat e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Kemi gjetur me inspektoratin e tregut shumë raste të jo konformitetit. Në një rast, kemi gjetur dizel me përmbajtje të squfrit ose sulfurit prej 77.4 mg për kilogram, që te i kalon shumë fish shkallën e lejuar prej 10 mg për kilogram. Për këto raste, do të njoftojmë edhe prokurorin dhe ne të gjithë e dim sa rëndësishme është cilësia e naftës për sigurinë publike dhe për shëndetin publik si dhe për mjedisin. Në konferencen për media, Ministri Hajdari tha se janë të përkushtuar që të ndërmarrin të gjitha veprimet që në tregun e Kosovës të ketë karburante cilësore, konkurencë të drejtë dhe mbrojtje të konsumatorit. Si pasaj, inspektorati tregut po punon intensivisht për të siguruar zbatimin e ligjit të naftës. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Hysni Durmishi u është përgjigjur akuzave të PDK-s për korrupsion në këtë dikaster. Tha se po përgadit pa din dhe i këti subjekti politik për shpifje. Një dit më par, PDK-ja akuzoi Ministrinë e Infrastrukturës se ka keq përdorur mbi 9 milion euro për 22 kontrata një burimore. Pas akuzave se keq përdori 9 milion euro në përmjet 22 kontratave të lidhura me negocim apo edhe kontratave për punë shtes, reagoi zëvendës Ministri i Infrastrukturës Hysen Durmishi. Akuzat janë totalisht të paqëndrueshme dhe në të njëjtën kohë paraqesin një mosdije të këtyre zyrtarëve të Partisë Demokratike me procedurat e prokurimit. 20 aneks kontrata, kur kemi arë në qeverisë, i kemi gjetë në tavolinë.
vetëm ka mungu në nëshkrimi i tyre. Këto aneks kontrata kanë bëjmë për punë shtes për kontratat të cilat janë nëshkru në vitin 2016, 2017, 2018 e kështu me radhë. Dhe këto projekte kanë qenë të blokuara, nuk janë zhvillu punime me vitet të tëra aty, dhe natyresht që ne i kemi nënshkru më njëherë në ditët e para të fillimit të qeverisës dhe kanë fillu punimet në të gjitha këto kontrata. Shumica prej tyre kanë përfunduar. Një ditë më parë PDK-ja kërkoi aktivizimin e Prokurorisë Speciale të Kosovës për keqpërdorimet në Ministrinë e Infrastrukturës. Nënshkrimi një numër kas të madh kontratave, një burimore, pa konkurencë, pra shumica prej tyre punë shtesë, por mirë po duke mos lënë anash as kontratat e reja, nuk ka ndodhur në kalumën në Republikën e Kosovës. Menaxhimi dhe planifikimi vjetor të procedurave të prokurimit ka qenë thjesht një dështim. Shumica e këtyre kontratave pra janë punë shtesë, 10% nga kontrata bazë. Vlera e këtyre kontratave që gjatë kësaj periudhe një vjeçare arrin vlerën prej 9 milion euro. Zëvendës Ministri Durmishi ju përgjigj këtyre akuzave të PDK-s. Me ligjin e prokurimit publik, lejohet nënshkrimi i aneks kontratave në maksimum 10% të vlerës kontratës bazë. Dhe asnjë aneks kontrat nuk e ka lënë vlerën e 10% të kontratës bazë, sepse kjo nuk lejohet me ligj. Shumica e këtyre aneks kontratave kanë të bëjnë me rrugët, si që është rruga Prishtinë-Podujevë, Tazama, autostrada Gjilanit, është projektuar pas studime gjeologjike fare, dhe kanë dalë shumë pozicione të ndryshme në raport me kontratën bazë. Tazama, gërmimi dheut ka qenë i kategorisë 3-4, kurse në teren kanë dalë shkëmbejnë që duhet minuar dhe automatikisht rritet vlera e kontratës bazë. Zëvendës Ministri Durmishi shtoi se brenda këtyre ditve do të padis Partinë Demokratike të Kosovës për shpifje. Partitë opozitare e quajnë domosdoshmëri reformën zgjedhore. Në AAK e PDK mendojnë se nëse ka vullnet politik, reforma zgjedhore do të bëhej parambajtjes së zgjedhjeve të ardhshme. Reforma zgjedhore për Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës është domosdoshmëri e kohës. Shefi i grupit parlamentar të AKs Besnik Tahiri mendon se duhet të trajtohen në thelb çështjet që kanë të bëjnë me këtë reformë. Ka shumë çështje edhe politike, po edhe teknike që duhet të adresohen. Si grup parlamentar ne jemi pjesë e këtij grupi dhe ne mendojmë që duhet të trajtohen temat në thelb, edhe temat e mëdha, a duhet të ketë president të zgjedhur apo jo, a duhet të kemi një zonë apo më shumë zona, si duhet jetë numërimi në klasë apo në qendër për shkak të keqpërdorimeve të mëdha që kanë ndodhur në kalumën. Pastaj tema që ndërlidhen po ashtu edhe me zgjedhjet lokale, me balotazhin dhe çështje të tjera. Se Kosova ka nevojë për një ndryshim rrënjësor të infrastrukturës ligjore sa i përket zgjedhjeve, mendon edhe sekretari i PDK-s Betim Gjoshi. Partia Demokratike në vazhdimësi e ka mbështetë reformën zgjedhore dhe mendon që është e domosdoshme. Përkundër që Kosova ka arritë një standard të bën zgjedhjet më të mira në rajon, koha kur është bërë ligji për zgjedhjet ai lokale, ka kaluar më shumë se sa 13 vite, 14. E kemi në varg adresimin çdo por zgjedhje të vëzhguesve të Bashkimit Evropian po të vëzhguesve vendor. Po kemë pa disa problematika që ka hasë gjatë punës, Komisioni Qendrori Zgjedhjeve në implementim të këti ligjit, për shkak paqartësive që ka ligji edhe mendime ndryshme të gjykatave, se atë kalkua që ti rregullojmë. Ndërsa në Institutin Demokratik të Kosovës konsiderojnë se nuk mund të ketë një sistem zgjedhor të njëjtë gati më shumë se një dekadë. Eugen Cakolli nga ky institut thekson se tani është koha ideale për reformë zgjedhore. Edhe pse komisioni i ri ad hoc që është krijuar në kuvend është le të themi përsëritje e versionit pra në vitin 2019, sërish besoj që për të pasur sukses është domosdoshme që të ketë një vullnet politik dhe që reforma zgjedhore tashmë do të shndrohet në kusht për Kosovën në kuptim të procesit integrues, për shkak se ka kaluar kohë gjatë pa u adresuar jo vetëm rekomandimet
cilat cynojnë përmirësimin teknik të procesit, mirë po edhe rekomandimet që kanë të bëjnë me vetë sistemin zgjedhor, përfshirë këtu listat e hapurat e kandidatve, çështjen e pragut zgjedhor, zonave zgjedhore, e shumë opsione të tjera të cilat e përmbushin le të themi këtë ciklin e elementeve të cilat do duhet ta përcaktonin edhe reformën zgjedhore. Dy partit opozitare, AK e PDK, vlerësojnë se nëse ka vullnet politik, reforma zgjedhore do të bëhej parambajtjes së zgjedhjeve të ardhshme. Reforma zgjedhore kërkon vullnet politik. Nëse s'ka vullnet politik këtë rast shumicës, nuk do ndodhë asgjë. Unë besoj që do t'ja diskutojmë disa tema, për shkak se kam pa një vullnet të gjitha partive politike parlamentare me shtypur para këtë proces. Është fati mirë që kësaj radhe do ta drejtojmë nëse PDK punën e Komisionit për Reformë Zgjedhore, do të krijohet edhe një grup profesional për këshilldhënës i këtij komisioni, edhe mendojmë që me një afat optimal mund të adresohen të gjitha ato brenga që kanë qenë sa i përket procesit zgjedhor të kaluar, edhe do ta kemi një ligj para majtjes së zgjedhjeve tashmë kur do të çmohen. Kuvendi i Kosovës ditë më parë ka formuar Komisionin Ad Hoc për Reformën Zgjedhore. Kryetari i Kuvendit, Glauko Njufca, ka njoftuar se për formimin e këtij komisioni është nënshkruar një deklaratë përbashkët nga të gjitha partitë. Debati rreth rritjes së çmimeve nuk ka të ndalur. Në vazhdën e shtrëntimeve të vazhdueshme, kohëve të fundit janë përfshirë edhe pemët dhe perimet. Nuk qyrë që ka me marë, që ka me lanë, puna e qmimeve, pare që puna dalin. Zakonisht, dita e martë në krye qytet, jo pak qytetar i gjenë në tregjet e Prishtinës, por kohët e fundit nuk po kanë mundësi të furnizohen si më parë. Ta është në prillë dhe në mars, e kun rejtë për shumë që do perime, për shumë dhe pim banane, për shumë dhe do specat pa për si gjonë është trengu. Trangoj edhe shtu. Kjo në gritën e qmime është shumë e nërmë është. Ta shë për shumë dhe një kunder, jam e kunder përpërzimi që vërëjë që ka përpozu pokën minimalit të jetë 250 euro, se që ka i për njeri për shumë me 250 euro? Që shve vërëjmë, për shdo dit ka ndryshime. Vaj ke tre gjysë para dhe kuhe kure bënën të madhe, për kundraze tash u shku a 5 qatje kur se bëlla. Dhe thëtë për ditë qmime të urrit katastrofë. E të kanë të dhe të perime, veç kur për dojnë më kalë, për ja uzbritin qmimet. Jo veç me asistencë sociale, po me do të arë në kogjat mira, ditë disa, nuk mundin më ardhë në fund të muajt. E jo me asistencë sociale s'po bëjmë lafë. Nuk është normali më rritën me këtë intensitet. Në më thonë për një kohë shumë të shkurt, po kjo nuk ka të bëj me vlerën reale të malit, po ka me të bëj me keqëpërdorime. Edhe njohësi i ekonomisë, Mustaf Kadri Aj, vlerëson se ngritja e çmimeve vazhdimisht po dëmton qytetarët. Është shqetësuese për shportën e konsumit ditor të vetë qytetarëve, por në fakt është e pafajshme për ne si shoqëri dhe si shtet që nuk i kemi dhënë rëndësi thjesht prodhimit vendor, bujqësisë që spaku në këtë drejtim mos kishim ne këtë lloj probleme dhe këtë lloj nivelit të rritjes së çmimeve për faktin që këtë pjesë kemi mundur dhe mundur në ta plotësojmë dhe ta mbushmë thjesht tregun vendor, por çmimi i pemëve dhe i perimeve është rritur sikurse shumë çka tjetër, siç po thuhet nga njohës të fushës, si pasojë e krizave globale. Tri raste me COVID-19 janë regjistruar në Kosovë në 24 orë të fundit, ka bërë të ditur Ministria e Shëndetësisë. Thuhet se ky është numri më i vogël i rasteve pozitive brenda një dite, të paktën në 15 muaj të fundit. Gjatë kësaj periudhe janë shëruar 28 qytetarë, derisa numri përgjithshëm i të shëruarve është rritur në 224.295. Në total, numri i rasteve aktive është 447. Trajtojmë në vijim mungesën e barnave nga lista esenciale në qendrën klinike universitare të Kosovës. Tashsa vite kjo qendrë nuk mund të siguroj barna dhe materiale shpenzuese që figurojnë në këtë listë. Në klinikën pediatrike, por edhe klinika tjera, pacientët thonë se shumicën e barnave detyrohen t'i blejnë vetë. Që nga pas lufta në Kosovë, asnjëherë spitalet publike në vend nuk kanë arritur ta përmbushin listën esenciale të barnave 100%.
Si rjedhoi, vazhdimisht ka pasur munges të tyre dhe pacientët detyrimisht janë obliguar që gjatë trajtimit i blejnë vet ato. Klinika e pediatris në QKUK aktualisht po përballet me munges të barnave, madje edhe ato të listës esenciale. Pacientët thonë se mungesa atyre po u shkakton të lashit të shumëta. Përmisim që 4 mujtë ditë jam spital. E kom djalin dializ, që shambull këtë gëp nuk e ka spitali. Në qëre kushtë. Nuk e gjenë. Kurse ka spitali, ku më në bleti këto privat. Këto veç flakën mjë anë të tërse spëjet. Nuk dihune që sa rasti është shambull, sa thmija është me dializ, me probleme shëndetësore, nuk ka listë esenciale, nuk ka barna, nuk di si prind ka. Për qytetarë, kumë dhe gjuhë që i ka munges barnave, me gjithse këto esenciale, sidomos, si mas ndëgjimit, është vështërsi për ta, me gjithse kushtet janë asisoj, rrogat po dhja sa janë, pa punësia, senet, dhe kanë vështërsi. Shumë kemë problem. Dhe pëse është shpimi më lërë, të ku është këthëmi asë mutë, të po bëshë mos për me ablejë. Nga ana tjetër, farmacisti përgjegjës në barnatorën qendrore të QKUK-s Erblen Elezi, thotë se procedurat administrative për lidhjen e kontratave me kompanitë që furnizojnë me barna QKUK-n janë shkaqet kryesore të mungesës së barnave të listës esenciale. Në përgjithësi, furnizimi me barna nga lista esenciale është i qëndrueshëm, ndërkohë që disa nga barnat janë në mungesë për shkak që lëndët për furnizimin e tyre janë duke u trajtuar nëpër organet e prokurimit. Kemi ofruar kontrata emergjente për furnizim emergjent, domethënë liferimi të cilave barna pritet ditëve në vijim dhe do të përmirësojë ndjeshëm domethënë furnizimin e klinikave të QKUK-s. Përveç mungesës së barnave nga lista esenciale në klinikat e qendres klinike universitare të Kosovës, pacientët janë të detyruar të presin me muaj për të marrë trajtime. Me moton s'po shkohet në shkollë, u mbajt marsh i organizuar nga Këshilli i Nxënësve të Kosovës. Nxënësit shprehen pakënaqësitë e tyre duke kërkuar zbatim të ligjit dhe përmbushje të kërkesave të tyre. Me thirrjet për cilësi në arsim, njohuri, mirëqenje e barazi, nxënësit protestues thanë se nuk po shkohet në shkollë, pasi që shkolla nuk po ju ofron mundësitë që ju takojnë. S'po shkohet në shkollë! Sepse shkolla i njërën të drejta tona. Të drejta tona për shkilën dhe abuzohen nga udhesit dhe mësim dhënësit. Kur na dojna me vojnë, dojmi me sudorën. Amo, kur i kërkojna drejta tona, na thynë, na godosin e na ngacmojnë. E prandaj edhe nxënës të tjerë protestues kërkuan respektim dhe zbatim të drejtave të tyre. Na dol të më protestu ose marshu me ftesën e Këshillit të Nxënësve të Kosovës, për drejta tona që janë kanë, nuk është kanë ai merë parasysh askush kërkesa tona që i kemë me vite, si shkolla, si kur e tjera të, si DKO-ja, si këto tjera. Kur kush nuk na i merë parasysh kërkesa tona, e arsimi ka shkën veç shumë e pusht e ma pusht. Në apet duhet me dole edhe ndoshta edhe në forma tjera që mi kërku drejta tona, sepse arsimi është drejt shkatrimin, me thonë me fjallë tjera. Nxënësit protestues u ankuan edhe për librat që si pas tyre janë të vjetra dhe diskriminuese. S'po shkohet shkollë, sa ato libra që janë kanë gabime, janë të vjetra. Libra diskriminojnë gratë dhe kategoritë të tjera të marginalizuara. Nuk toj me shku në shkollë, sepse në shkollë e ti e frikën e nga cëmimit seksual, nga i apo ajo, që... Aji apo ajo, janë 34.4% me si plasve tonë. Nxënësit protestues marshuan nga sheshi Zahir Pajaziti deri te teatri kombëtar.
Asambleja Komunale e Prishtinës në fund këtij muaji do të shqyrtojë çështjen e lokacionit për qend endacak, të cilët në shumë raste kanë sulmuar. Qytetarët nuk e fshehin frikën që kanë nga qend endacak, ndaj, siç thonë, sulmet jo rrallë të tyre kanë shkaktuar pasiguri sa herë që dalin jashtë tepive dhe banesave. Është bërë shumë problemi madhë, nuk ka rrugë, as rrugisë që nuk gjinden grumbuj të qenve. Kështu që unë për veti po hezitoj me dalë dhe me shetit. Hajde po dalë në qender, po prapë dhe në qender po ka. Teper, unë zdi premtimi që ka qeni Ramës, deri që tash nuk u realizu. Vajza ime nuk mundet me dalë lirëshëm në market, nuk mundet me dalë lirëshëm në shesh, nuk mundet me dalë lirëshëm në park. Për mua shqetësuese është edhe një fakt tjetër, sikur i kemi ngatërruar pak gjonat, po flas për njerëzit kompetent që duhet të jenë për këtë çështje, për faktin se momentin ku një kafsh, çfarë do të thotë ajo? Është e rrezikshme, edhe para çet rrezik për qytetarët, më nuk ka parim të mbrojtjes së kafshëve. Parimi bazë është mbrojtja e qytetarëve. Takuam qytetarë të cilët rrefejnë për rastet e familjarëve të tyre që u sulmuan nga qend endacak. Kam pas rastin vllaun, kam marrë mendje edhe gjithmonë kundër helmimit, gjithashtu edhe shoqin që kam pas për krahin, po fatbarësisht vetëm pantollat ja ka shky, thjesht, po nuk e ka depërtu se reagimi tepër i shpejtë ka edhe që rreth atëherë tash rëdhoni, po kam shumë frikë. Vetë kam pas përvoja jo të mirën me antarët e mi të familjes, kam pas sulm ndaj nusës time, ndaj fëmijëve të mi. Unë kam qenë dy sulme, po që faktikisht kot nuk ke edhe ku i adreson këto, ato shihen çdo ditë edhe nga portalet. I shohim edhe për fatkesh nuk kemi një mos adekuate që me ndalu këta. Shefkia i dini nga ambulanta AVE Veterina, i cili ka fituar tenderin nga Komuna Prishtinës për trajtimin në qenve endacak, tha se deri me tani janë trajtuar 500 qen, dërsa pritet të trajtohen edhe 200 të tjerë. Deri tani janë trajtuar rreth 500 qen endacak, të cilit janë marrë pra në përlagjet e kryeqendrës, dhe ne i kemi me kontratën të cilën e kemi edhe 200 qen të cilit do t'i trajtojmë në ditët në vazhdim, dhe me thonë. Ata qen të cilit janë agresiv, dhe me thonë, në qytet, dhe edhe në momentin kur i bin në qendrën tonë, dhe prapë shfaqin shenja agresive, ne me ligj e kemi të lejuar që ata qenë ti fusim në eutanazi, dhe me thonë, edhe mos t'i lirëm rrugët të cilat operojnë ose levizin qytetare. Në rrugët e krye qytetit takuam edhe një grup turistësh, njerin nga ta që kishte ardhur nga Luksemburgu në Kosovë, pati një porosi për institucionet e vendit lidhur me problemin e qenve endacak. Too many dogs, yes, there are too many dogs. Ka shumë qenë në rrugë. Nuk është problem për mua, sepse qenë nuk më sulmojnë mua, por për disa njerëz mund të jetë problem. Andaj, politikan të dashur, ju lutem bëni diçka për qenë. Okay, so that's the message I should send. Ndërsa nga Komuna e Prishtinës na thanë se në mbledhjen e radhës të asamblesë komunale që pritet të mbahet me 28 të këtij muaji, në rend të ditës do të jetë çështja e lokacionit, i cili do të ndahet për strehimoret e qenve endacak, të cilët do të trajtohen nga kjo komunë. Drejton Kuka e Majlinda Kelmendi u nderuan sot me çmimin ditët e Shqipës me çast në manifestimin e mbajtur nën patronazhin e presidentes Vjosa Osmani dhe ish brigadës 138. Agim Ramadani u vlerësuan për punën dhe për kushtimin e madh në sportin e judos që sollën rezultate kulminante për Kosovën. Ish komandanti brigadës 138, Agim Ramadani, Rustem Berisha, rrefeu momente nga betia e Kosharës, duke thënë se në ditët e sotme, para 25 vjetëve, luftetarët e lirisë e detyruan armikun të largohet i turpruar. Forcat serbe, gjatë saj dite, psuan humbje të mëdha, ashtu si stojke vetë, Saliqeku, psuan debakël të vërtet dhe u tërhaqen me turpë. Sotë, nderojmë forcën, guximin, trimrin, edhe dashurin dhe sakrificin atyre të cilët në kohë lufte tundën në armët kundër armikut, duke bartur emblemën e shejtë ushtrisë qindare të Kosovës.
Këshilltari i presidentës Vjosa Osmani, Vehbim Iftari, vuri në parëndësinë e aktiviteteve që po zhvillohen në kuadër të manifestimit Ditë të Shqipës. Kampionët e lirisë, të cilët thyen kufirin mes shqiptarve dhe na mundësuan që ne sot jetojmë të lirë, po respektojnë disa kampion të tjerë, po kaq të rëndësishëm në një disiplinë tjetër luftarake, por sportive në artet marciale, dhe kësisoj ata ponderojnë ata që pra komandantët hecit e luftës po respektojnë ata që në një farforme i dhanë shkëlqim Kosovës. Me këtë rast, trajneri judos Driton Kuka dhe ish fituesja medalës art në lojrat olimpike Majlinda Kelmendi underuan me çmimin Ditët e Shqipës. Ne sot po ecim në përkrejt botë dhe po i tregojmë botës se sa shumë e kemi meritu lirinë. Majlinda është një shembull i mirë se populli shqiptar ka meritu lirinë. Derisa na kemi 33 të këtij kalibri, nuk duhet të frikohemi për të ardhmen e kombit. Lirinë cilën ne gëzojmë sot është padyshim e merit e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Unë jam shumë e fat që kam arrit me punën tem, me mundin tem, e bashkë me tonin, me ngrit flamurin ton për cilin a derdhë shumë gjak pjedestalin matë madhë sportiv. Ka qenë derë dhe krenaria është zakonisht e madhe për mu me përfaqësu Kosovën si sportiste plot 20 vite, edhe jam shumë me fat që mu ka jep mundësia me i tregu botës se sa shumë kemi vlera si popull, si kom. Betejë e Kosharës në kryetës së cilës ishte komandanti Agim Ramadani u zhvillua me 9 prill të vitit 1999. Të nderuar shikues, ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pafshim.